Sarave. Kemi për deputet zotin Damian Gjiknuri. Mendojmë se Partia Socialiste është një nga forcat më të mëdha, ne e kemi fitoren të garantuar. Mendoj që të gjitha problemet që kemi patur, se ne si fshat, unë e di shumë mirë, edhe ju e dini të gjithë mirë, që ne kemi patur probleme dhe mendojmë që me Damianin mund të zgjidhim shumë gjëra. Jo pak, po mund të zgjidhim shumë gjëra. Neve në takimet që kemi bërë, Damianin a i ka dhënë vafin, që do të ndihmoj se zbën zonat rurale. Prandaj, ju falenderit të gjithë edhe njerë për pjesëmarrjen. Ardhja e Damian Gjiknurit në këtë zonë është një mundësi e madhe që edhe ato problematikat të cilat gjatë tyre kohë nuk arritën do t'i shlyenim apo t'i mundësonim që të krijoheshin, që t'i zgjidhnim. Damiani me mundësit që ka, me eksperiencën që ka, me ndoshta dhe me lobimin që ka, me miqësinë që ka, karshi të gjithë atyre njerëzve, aktorëve kryesorë që kanë të drejtën dhe japin mundësit për zgjidhjen e problemeve, do ta vërë në për komunën qendër, do ta vendosi për gjithë komunitet të madh. Por një gjë duhet thënë qysh në fillim, rruga që kalon këtu është një mundësi e madhe që ju dha të gjithëve juve. Është një pasuri e madhe sepse unë imagjinoj atë rrugën e mbarshme që ishte, por kjo do të jetë një mundësi e madhe dhe për ata që vijnë nga fshatrat e lumit të Vlorës për ndaluar në Sherisht, edhe për të shkëmbyer edhe mallrat tuaj, ato që ata nuk kanë, ti si ti marrin këtu, ato që ju keni t'ja u jepni atyre ose edhe në qytet. Kështu që me ardhin e Damianit unë jam më se i lumtur që kë zonë më në fund do të gjej edhe një person ti cili do të jetë sa më afër zgjidhjes problemeve. Prandaj një duartrokitje për Damianin që e pranoi pikërisht këtë zonë dhe i them dhe unë faleminderit që në fund fundit do t'i japi një ndihmës shumë të madhe kësaj zone. Faleminderit që keni ardhur në këtë komunikim sot, edhe një komunikimi drejt për drejt me fshatin. Kënaqësi që do kem mundësi dhe t'ju përfaqësoj interesat si fshat edhe të gjithë zonës. E zgjodha vetë ta kem përfaqësimin e njësisë qendër e komunës tuaj, ish komunës, për arsye sepse është njësia pranë Vlorës, është sigurore që rrethon Vlorën, por natyrshëm nuk ka thithur aq investime saç duhet. Vëmendja në këto vite ka qenë kryesisht në bashkinë Vlorë, në qytetin Vlorë. Të gjithë jemi dëshmitar që Vlora është transformuar plotësisht. Vlora është qyteti që ka thithur më shumë investime nga çdo qytet tjetër. Kjo nuk erdhi rastësi, asë e solli koha, po erdhi se e solli vota jon e Partisë Socialiste dhe kryeministri Edi Rama që investoi për Vlorën. Kanë qenë dhe të tjerë më parë në pushtet, e dini shumë mirë, dhe të majtë dhe të djathtë, për Vlorën nuk bëri gjë njerëj. Se kur ishin të majtë të mirë, tha njëri, të majtë na quheshin, na konsideronin në xhep. Këta të djathët si duan vlonjata, ata vlonjata i quajnë si specie tjetër, ata që kanë qeverinë atje. Atëherë, që vetëm një njeri, Edi Rama, që i hyri dhe bëri Vlorën qytet që krenohemi të gjithë. Ju e dini shumë mirë më përpara çfarë do t'i tregoje dikujt në Vlorë. Asgjë s'kisha për t'i treguar. Tashi Vlora pak a pak po ndryshon dhe po bëhet vërtet qytet i mirë. Ka dhe disa projekte nda, disa një gjë që po ndodh thonë që është e madhe, gjithë ky bypass dhe rruga e lumit Vlorës. Fshatin tuaj do ta ktheni në pozicion shumë strategjik. Nga një fshat që themi ishte si periferi, që nuk i binte ndërmend njerëj për interesin për këtë fshat, fshati tash do të jetë afër një nyje të rëndësishme transporti, sepse pak më sipër kryqëzohet bypassi, këtej do të vi rruga e lumit Vlorës. Rruga e lumit Vlorës nuk shkon vetëm fshatrat e Vlorës. Rruga e lumit Vlorës do shkojnë që parohen Lukove, ka gjithë pjesën e Bregdetit. Pra do të ketë një fluks trafiku jashtëzakonisht madh. Do të thotë që interesi për zonën dhe potenciali për zhvillim këtu do të rritet. Po Vlora nuk do mbetet me kaq. Vlora ka dhe projekte tjera të mëdha, siç është porti i ri, porti i jateve, aeroporti, të cilat pavarësisht se duken si larg nga fshati, janë lidhura gjërat. Sepse një aeroport do të rrisë shumë investime në Vlorë. Do të bëjë të mundur investime të mëdha në të gjithë qytetin e Vlorës dhe të gjithë zonat përreth. Patjetër kjo do të zgjerohet pe harta e zhvillimit edhe në fshatin tuaj si shumë fshatra të tjerë. Dhe një nga arsyet pse unë zgjodha të përfaqësoj edhe njësinë tuaj është pikërisht për t'i dhënë vëmendje disa investimeve që ju keni më shumë nevojë. Qyteti ka thithur pjesën më të madhe, ka ardhur koha e fshatit. Dhe unë pikërisht për këtë jam këtu, që të bëj të mundur me zërin tim si drejtues politik, që duke pasur që kam më fuqi se deputetët e tjerë dhe kam më shumë mundësi për të bërë gjëra për Vlorën,
të jenë përfaqësuesi ju aty ku është pjesa më e vështirë. Po të shikosh njësinë tuaj, siç është qyteti, disa gjëra janë bërë më shumë se çan bërë herë tjetër, dhe këto i bëri PS-ja. Se thash, Partia Demokratike kur ka qenë në pushtet e ka treguar veten që s'ka bërë ndonjë gjë për këtë. Do nuk e di se çfarë do ofrojnë ata më shumë kur s'kishe gjë në dorë ti, tash i kam ndryshuar mendin on pas 8 vjetësh, iku Saliu po erdhi Luli, po e njëjta gjë janë ata, po tash i kam ndryshuar unë. Nuk e ha njerë këtë, se njeriu të njeft ke dhën prova. Ne kemi bërë shumë për legalizimin, se deri në vitin 2013 në Vlorë ishin bërë 2700 legalizime në gjithë qarkun. Tash i ka vajt shifra për 16000. Nuk ka mbaruar plotësisht. Mund të kishe ecur më shpejt. E di që fshati ka pas kërkesa dhe unë kam thënë dhe edhe kryetarit partisë, edhe administratorës që të fillojmë disa të bëjmë, po unë këtë punë dua ta zë fshat në fshat, që ta mbyll të proces. Pra do fillojmë me fshatin tuaj, do vazhdojmë i fshat tjetër në vitet në mandatin tjetër. Në vitin e parë ne ti kemi mbyllur të gjithë fshatrat, legalizimet e të gjithë zonës. Për sa i përket projekteve, gjëra të mëdha këtu do vinë. Unë kam pasur mundësi dhe kam sjell investime këtu, siç ka qenë energjia elektrike, janë bërë disa ndërhyrje dhe ju keni qenë dëshmitar vitet e fundit. Po, e kam bërë atë që kisha në dorë. Patjetër që do vazhdojmë dhe me projekte të tjera. Është përfunduar dhe procesi i tenderit për rrugën, edhe rruga do të fillojë. Rruga e Çam. Kështu që ja, këto janë gjëra konkrete që ne i bëjmë pak nga pak për të përmirësuar jetën e fshatit. Pozicioni strategjik është i tillë që fshatin do ta mundsoj për më shumë prodhime. Kur të bëhen ato projektet mëdha që do bëhen, po ju them 4 vjeçarin tjetër, fshati juaj do ketë një pozicion shumë strategjik. Dhe jam i bindur që do ketë interes edhe për prodhime të tjera, sepse jeni një nyje e rëndësishme e këtij qarku, nga pikpamja e pozicionimit që do keni. Po të kthehen ata në pushtet, Vlora del jashtë hartës investimeve. Se thon ata me Vlorën ke i mbaruar punë për 50 vjet. Kur nxjerrin në një diram tjetër këto, nxjerrin në një udhëgjës tjetër, se para do t'i çojnë tjetër kund të dashur qytetar, po ja them pastër fare. Siç e kanë çuar më përpara e keni provuar. Me Vlorën mbaroi punë. Pse do i lëm mes në këtë rrugë? Dhe kur i them njerëzve, u them, "Ore, të votojmë njerëz si Vlonjatnia për veten tonë, lëri partitë. Të votosh, le të mbaroj ky projekt." Ç'a ti hapin në votën? Krau tjetër që thotë do shfuqizoj ligjet për pronat. Ç'a do thotë kjo? Që të vijnë rrezik gjithë ato, gjithë ky proces i nisur me certifikimin e tokave bujqësore, ti vën rrezik. E keni dëgjuar Lulbashën, këtë tha, do shfuqizojmë ligjet për pronat tha. Edhe ky kandidat i PD-s thui 4, do shfuqizojmë ta ligjin për pronat, gjëja parë që do bëj PD-ja. Kaos. Edhe të rrinë njerëzit prapë në ajër sa të bëj ligjin e ri Partia Demokratike. Këto janë rrezike reale. Por mos thonë pasaj për institucionet se ju i njihni pa ato figura janë, riciklojnë njëra tjetrën. Ata që ishin, ata janë. E çfarë do bëjnë ndryshe? Do bëjnë ndryshe Lulzim Basha duke pas Saliun mbrapa. Do bëjnë ndryshe duke pas Ilir Metën. Tashi na ka mbir dhe Ilir Meta, kandidati ai ka ardhur do shpëtoi zgjedhjet thotë. Po vjen zgjedhjet në Vlorë do të ka ardhur. Se kush e thriti atë? Se sot dëgjova tashi. Po mirë, atë që e kapën puk me para, ku që e i pësësje? Apo i këtyre? Se tashi thonë të kam ardhë me çanta të mdhaj, janë ngritur ka, ka ardhë i lirë me çanta. Pra e kupton do më dhenë, a ka më turpë, se Lënjatët, e ti për çanë vjeni natë më përgjese. Ka një mentalitet të ca nga ta, se edhe i njojmë, se ashtë unë i njojtë gjithë të aktorët e politikës, se në ato pjesën e madhe kam pas të bëj. Ata e mendojnë popullin e Vlorës, Lënjatët shkrepë se ndua thonë dhe janë barutë. Kjo mua është gjëja më e tmerrshme. E mendoj këtë popull si kushtar mish për top të marrë armët, të hedhë ku i slingët në det, këtë thotaj. Jo më Vlonjatët kanë vujt nga rrëmujat. Në 97 Vlora e piu më keq se çdo njëri tjetër. Dhe unë e di që ky popull tash do qetësi, do të zhvilloj punën e tij, do punën e tij, po shqyrë po zhvillohet, po kthehet Vlora në qendër të vëmendjes. Tash i vin këta, ti hedhin benzinë zjarrit dhe vjen ky që s'ka asnjë lidhje me Vlorën. Tu s'po flet dhe në Vlonjatni, se s'po flet as Vlonjati kundërshtar që po i hedhim zjarrin ne. Vjen ky do shuaj zjarrit, do mbrojt drejtat. Ku e ka hallin ky? Ti si del mandati tash? Këta kanë vajtë pika tash që ka ardhur Ilir Meta, jesh kandidati i LSI-s në Vlorë. Dhe do bashkoj. Tash unë dua t'ju bëj një thirrje qytetarëve. Është gjynaf që ne të dëgjojmë këto zëra që unë i bindur që si dëgjon njëri-njëri, po të paktën Vlonjatët mos na ofendojnë. Të na lënë në qetësin ton, hallet e Vlorës dim t'i zgjidhin vet. Shqyr Zoti Vlora po merr zhvillimin e dur dhe kemi Edi Ramën që po na ndihmon për investimet dhe ka marrë të drejtim, edhe po ka gjëra që shkojnë, i zgjidhin vetë ne. Nuk ka nevojë të na vi presidenti,
ta vinë natën apo dhe ditën, në hapi dekorata e natën pasaj bën ato takime dhe ditë, ne për çfarë? Për ta konsideruar popullin e Vlorës si mish për tokë. Ne do vëzhgojmë çdo lloj lëvizje se nuk diskutohet. Ata mund të tentojnë edhe të korruptojnë se janë në situatë shumë të keqe, por populli i Vlorës e di mirë rrugën e tij. Lënjatët, me që i këndon ai thot Vlora heroike, lënjatët nuk janë vetëm se kujton ai se janë vetëm pushkës lënjatët, se kshu i mendon që lënjatët vetëm rrokin armët. Lënjatët kanë mend, më kanë dhënë mend gjithë Shqipërisë. Dhe s'ka nevojë të na vijë ai të na japi mend. Kështu që prandaj të dashur vëllezër e motra, mos pranojmë provokime të tilla, jemi në drejtën tonë, jam i bindur që ne do fitojmë dhe unë bashkë me ju, bashkë me gjithë ekipin tim, do nderohemi te Edi Rama dhe prandaj ju dua votën në mënyrë masive për Partinë Socialiste.